Mirëmbrëma të gjithëve, si çdo të shtunësh jemi në Klinika 24 dhe këtu flasim për shëndetin. Unë kam kënaqësi të jem sot me një mjekë kardiologe, Sonila Bele, mirë se erdhe. E njohur më shumë së shumti rreth qarqeve femërore, të themi, sepse kujdesohet për shëndetin e zemrës kryesisht të femrave shtatzan apo të atyre që duhet të përballen edhe me ndërhyrje ginekologjike. Apo jo, doktoresha, kryesisht ky ka qenë profili jot, por jo vetëm, sigurisht. Unë jam kardiologe dhe sigurisht kjo është pjesë e punës, e rutinës time të përditshme, por sigurisht një kardiolog i mbulon të dyja gjinit. Dhe absolutisht që kërkohet shumë një kardiolog, për vetë faktin e shifrave të larta që zënë smundjet kardiovaskulare, sidomos edhe me mbajtjen akoma të vendit të parë të vdekshmërisë së smundjeve, apo jo? Patjetër po. Ende mbajnë një vend të rëndësishëm smundjet kardiovaskulare dhe ajo që shohim në ditët e sotme është shtuar edhe në moshat e reja. Një ulje moshe që vihet 3, madje edhe her pas here kur dëgjojmë lajme tragjike, vazhdon të qarkullojë si mit, pothuajse që s'kishte qenë ndonjëherë sëmur, pësoi një infarkt në zemër, mos duhet na bëj kjo që të fillojmë një kontroll më herët se dikur, doktoresha? Sigurisht, me ndryshimin e stilit të jetës është rritur mundësia për të shtuar numri i pacientëve të cilët rrezikohen dhe në moshë të re nga smundjet kardiovaskulare. Ideale do ishte që çdo njeri të shkonte te mjeku, pavarësisht se në popullsinë tonë ende mungon kjo kulturë, dhe thjesht për të ekzaminuar, sepse parandalimi nga njerë është shumë i rëndësishëm se sa mjekimi. Shumica nuk e bëjnë, ose e bëjnë kur përballen me situata të caktuara, ose kur kanë një ankesë të caktuar. I trëm gjithmonë prezenca ose jo e një smundje të zemrës dhe nganjëherë ngatrohen sigurisht që ankesat ngatrohen, sepse në fund të fundit secili organ funksionon i bashkërenditur me organet e tjera. Asgjë nuk është ndarë në organizëm dhe nganjëherë ankesat që shfaqen edhe moshat e reja ja faturojnë sëmundjeve të zemrës dhe nganjëherë vinë gabimisht te kardiologu. Por kjo nuk është ardhja gjithmonë e dur. Ideale do ishte që njerëzit të vizitoheshin dhe me qënë se ju pak më përpara përmendët që unë jam e specializuar në parjen e grave shtatzana apo të grave në menopauzë, ideale do ishte që çdo femër para se të niste shtatzanin ta bënte një konsultë te kardiologu. Kjo rekomandohet fort, sidomos për gratë të cilat janë të ekzaminuarat dhe kanë qenë dikur në fëmijëri, mund të kenë lidhur me një problem në zemër, ose kanë pasur sëmundje që nuk janë domosdoshmërisht të lidhura me një sëmundje të zemrës. Por në rutinë, ideale do ishte që çdo njeri para se të niste një shtatzani të bënte një ekzaminim të sistemit kardiovaskular. Ashtu si planifikohen të themi vizitat të tjera përpara konceptimit të një fëmije, edhe një konsult kardiologu. Në ditët e sotme, ne kemi arritur, në qoftë disa vite përpara, gratë shtatzana ekzaminoheshin vetëm kur kishin probleme që mendoheshin që të ishin të lidhura me zemrën, ose gratë të cilat do të bonin operacion, seksion cezare. Sot, kjo konsult kërkohet të detyruar. Të paktën është vizita dhe konsulta kardiologut. Pastaj, se çfarë ekzaminon kardiologu, lë një EKG të thjesht, një eko, një holter, apo ekzaminime të mëtejshme, kjo zgjidhet ras pas rasti. Dhe çdo individ më vete, histori më vete, si që dhe e kemi thënë. Më së shumti, gratë shtatzan vinë te ju kur ndjejnë raje të shpeshta zemre, apo duke qënë se janë në ato muajt ku meraku për to është i shtuar, mund të masin tensionin dhe mund të shifra të tregojnë në ato që quhet tension pak i lartë. A është kjo shqetësim, doktoresha, vërtet në shtatzani janë të shumta rastet kur gratë mund të preken nga tensioni i lartë? Shiko, shtatzani është një proces, pavarësisht është një proces fiziologjik, në organizmin e një femre ndodhin ndryshime të rëndësishme. Në gjitha sistemet, sistemi kardiovaskular, ku përfshihet zemra dhe enët e gjakut, është nga sistemit i cili pëson ndryshime të rëndësishme fiziologjike. Po përpiqem t'i them sa më shkurt. Vëllimi i gjakut ose vëllimi hematik që e quajmë ne, fillon ndryshimet e veta që nga java e 8 e shtatzanisë, është shumë herët për një shtatzan, për të arritur rritjen gati në 40-50% të sasisë me cilët niset shtatzania në javën e 32.
Duke u bërë ky ndryshim i rëndësishëm në volumin hematik dhe në volumin plazmatik, i cili rritet gati deri në 40%, sigurisht që ka dhe ndryshime të shifrave të tensionit. Të tensionit. Në fund, domethënë pritet pak kjo. Pritet, sigurisht që pritet, por pritet brenda atyre që ne i quajmë limite normale. Shpeshherë njerëzit po shqetësohen. Na ndodh që vinë në gratë shtatzana dhe ankohen për rafje të shpejta të zemrës. Është normale që një grua shtatzan të rriten rafjet e zemrës, por jo që në javët e para, pavarësisht se ndryshimet fillojnë thash që në javën e 8 të shtatzanisë. Rafjet e zemrës deri në fund shtatzanisë mund të rriten me 10, 20, 30, edhe 40 rafje në minutë. Por duhet jemi të sigurt që kjo rafje është brenda kuadrit të ndryshimeve fiziologjike. Ashtu sikur se rriten rafjet e zemrës dhe këtu vlen ekzaminimi, sepse një shtatzan mund të ketë ndjesinë e rafjeve të shpejta, pa patur domosdoshmërisht prezencën e një smundje kardiake, por mund të ndodhë që mbrapa ankesave të gruas shtatzan të ketë edhe një smundje kardiake apo smundje hematike, domethënë mund të jenë njësër faktorësh që çojnë në shtimin e rafjeve. Domethënë smundje hematike, mund të jetë një smundje e rëndësishme e gjakut ose nganjëherë një anemi e thjeshtë. Anemia në shtatzani shpeshherë është fiziologjike. Pra, ruazat e kuqe, ty të shtohet volumi qarkullus, lëngjet, po themi, plazma, por nuk të shtohen ruazat e kuqe. Është një anemi që ndodh nga hollimi, është fiziologjike, po nga njëherë kjo është më shumë se sa fiziologjike. Çdo anemi krijon ndjesinë e rafjes së shpejtë. Por, përveç rafjeve që mund të shtohen, nga ana tjetër, tensioni arterial pëson të sa ndryshime të rëndësishme. Para se të kalojmë të tensionit, ne thamë që shtohen. Dhe pak a shumë, të themi që tek 80-ta jemi të mësuar në popullat, që janë rajet normale. Sa mund të shkojnë bi 90, mund të shkojnë bi 100, që të themi diçka që dhe të orientojmë. Apo rafit, trëmbim duke? Jo, asë të trëmbim, thjesht të orientojmë. Në një subjekt normal, rafjet normale janë nga 60 deri në 100 në minutë. Ky është një diapazon i gjerë, sepse nuk flasim 60-100, që patjetër njeriu, kjo ka të bëjë me shumë faktor, me moshën, me peshën, me aktivitetin fizik që bën personi, me stresin, me punët që kemi gjatë ditës. Brenda këtij diapazoni, çdo shifër që është individuale për persona të caktuar, përsëri ngel normale. Thash në shtatzani, rafjet me kalimin e javëve të shtatzanisë, arrin pikën e vet nga java 32, rriten me 10, 20, 30 rafje në minutë. Pra, po ta kthej pak më thjesht. Nëse një subjekt normal i ka rafjet e zemrës 80 në minutë dhe nga mesi shtatzanisë ato shkojnë 100 në minutë, po kur themi 100, to nuk janë shifra të prera me thik. Me thik, e kuptoj. Mund të themi 102, 103, 104, ndryshojnë gjatë ditës, një moment janë 80, një moment janë 90. Sepse në mjeksi nuk ka asgjë të prerë me thik, nuk është e prerë me thik sigurisht. Kto ndryshojnë gjatë ditës, deri këtu nuk ka asnjë lloj problemi. Edhe po shkuan 110 në minutë, nuk është se ka ndonjë problem. Në momentet caktuara, në momentin e aktivitetit fizik, sigurisht që do rriten më shumë rafjet sepse rritet kërkesa për oksigjen e miokardit. Domethënë, shtimi i rafjeve brenda limiteve që ne presim në shtatzani, në momentet caktuara nuk ka asnjë lloj problemi. Problem bëhet e para nëse pacienti e përjeton. Sepse shpeshherë ndjen shqetësimin. Po, ndjen shqetësimin. Shpeshherë në shtatzani është e vështirë të ndash ankesën subjektive të pacientes, ato që shpeshherë pacientet ankohen për rafjet e shpejta, për lodhjen, me ato çfarë është shenjë reale një smundje të zemrës. Prandaj është ekzaminimi i mjekut ai që ndan. Nëse flasim për një situatë normale, është thjesht shtim i rafjeve nga mbikarkesat volumore të shtatzanisë apo flasim për një situatë e cila duhet eksploruar. Dhe ndërkohë për sa i përket tensionit edhe gjithmonë edhe sa herë që kemi folur për tensionin e lartë, kemi thënë që ajo optimalja 12 me 8 me shifra që na kuptojnë të gjithë. Po në shtatzani, duke qenë se ju thatë që rritej volumi gjaku në shtatzani, a është janë këto vlera që mund të bazohemi të marrim të themi për optimale? Në shtatzani është pak më ndryshe ajo çfarë ne quajmë vlerë optimale e tensionit, sepse ndryshimi fiziologjik që pson sistemi kardiovaskular në shtatzani për tensionin ndoshta është pak e kundërta me rafjet e zemrës. Ndryshimet në tension në shtatzani fillojnë që nga java e 5 e konceptimit, por realisht ndryshimet fillojnë në javën e 8, ku rezistencat periferike ulen dhe tensioni arterial fillon dhe ulet. Ullet dheri nga java e 16 për të arritur pikun e vetë ulljes në javën 24, që i bjet fundit tremujorit të dytë. Pra, një tension mund të ullet edhe me 10 mm shtyllë zhive dhe përsëri jemi normal. Fillon
ulja deri ulet gradualisht deri nga java 24, por këto kanë plus minuset e veta në ditë, se nuk është shumë fikse vetë java 24 ul. Sigurisht, por mbas kësaj periudhe, sidomos mbas javës 28, tensioni fillon të rritet. Për sa i përket shifrave të tensionit, ka një farë ndryshimi nga ajo çfarë ne shohim në popullsi normale. Un po merrem vetëm me shtatzanat. Në shtatzan një tension 440/90 ose mbi këto shifra 140/90 konsiderohet tensioni shtatzanis. Dhe ky është një grup shumë i gjerë kur themi tensioni shtatzanis. Në fakt një shtatzan duhet të shqetësohet ose të rrit kujdesin për të matur tensionin, për ta monitoruar tensionin, që kur është 130/80. Do me thënë 13/8, që jemi mësuar në të realisht edhe ne shpesher në rutinë e thujem. Ua themi studentëve të rritën që shikon, duhet themi 120/90, por në të përdiqmen, në zhargonin tonë... Nuk do ndryshoj dot, ajo si puna e lekve të vjetra me lekve të reja, paka shumë. Dhe përsa i përket tensionit që shfaqet në shtatzani, është një nga shkaqet madhore të sëmundshmërisë dhe mortalitetit fetar dhe amtar. Fetal dhe amtar. Do me thënë, kur kemi tension në shtatzani, janë të rezikuar të dyja, dhe nëna dhe fetusi. Numri ndofta nuk është shumë i konsiderueshëm, por rreziku që mbahet është i konsiderueshëm. Nëse qoftë do t'i referohemi shtatzanave në tërësi, thuhet që 5 deri në 10% e tyre preken nga hipertensioni i shtatzanis. Por dhe ky është i grupuar në disa nën grupe. Fjala hipertensioni i shtatzanis përfshin gjithë tensionin i cili shfaqet në periudhën e shtatzanis. Këtë, nëse kemi kohë, mund ta ndaj atë klasifikimin. Mund ta ndajmë më shpejt e shpejt, por mbase dua ta theksoj edhe një herë. Pra rreziku i një hipertensioni të stabilizuar në shtatzani qen ka i madh, përderisa rrezikon dhe fëmijën dhe nënën. E kuptova. Tani mund të ndajmë pak këto nivelet dhe për të kaluar më pas tek si vihet diagnoza dhe a trajtohet, sepse kemi thënë që kur je shtatzan me zor, pijet edhe një paracetamol apo një... Po, realisht nuk është shumë i lehtë mjekimi. Atëherë un po e klasifikoj shpejt e shpejt, jo duke u futur vetëm në terma mjekësor që na takon edhe mjekëve, por nganjëherë dhe për ta ditur pacientet. Është një grup pacientesh të cilat kanë atë tensionin preekzistues. Pra, është tensioni gjithmonë mbi këto shifra i barabartë ose më i madh se 140/90, i cili mund të shfaqet deri në javën e 20 të shtatzanis ose diagnostikohet deri në javën e 20 të shtatzanis dhe ky vazhdon dhe ngel edhe 42 dit, ajo periudha e Leonis ose periudha postpartum, por nga njëherë ngel edhe më gjatë se sa kaq, mund të ngel dhe një muaj më shumë, dhe 3 muaj, dhe 6 muaj, dhe nga njëherë është tension që ngel për gjithë jetën. Është një grup pacientes të cilat u shfaqe tensioni mbas javës e 20, po në këto shifra që u thash, vazhdoj të theksoj se janë shumë të rëndësishme, 140/90 i barabart ose aq më keq mbi këto shifra, por ky tension nga njëherë, në qoftë se nuk është shoqëruar me shifrat e larta të proteinurisë, mbas javës, mbas periudhës së Leonis, pra mbas 42 ditëve, ky tension mund të eliminohet. Dhe proteinuri ju quheni kur bën një analizë urine dhe del shifra pak e lartë. Dhe shfaqet albumina në atë urinë që njerëzit e njohin albumina. Që ta kuptojnë të gjithë, po, ke albumin gjatë shtatzanisë. Në fakt është fjala për proteinurin. Dhe është një grup tjetër i riskuar pacientesh, të cilët kanë tensionin e shtatzanis dhe ajo që ne kemi frikë realisht është preeklampsia. Preeklampsia ka një grup simptomash, ka tensionin, i cili mund tjetë me shifrat që u thash. Ka albuminurin e 24 orëshit, e cila do jetë 3 gram në 24 orë dhe sa me lartë jetë albuminuria, tregon që në fund të fundit është dëmtuar glomerulin në veshkë, është dëmtuar filtrin glomerular. Pra kemi një problem në veshkë. E sigur që po, jo në veshkë, është në gjithë sistemin, por rritja e proteinurisë tregon që alarmi është akoma më i madh, po ta thjeshtoj. Dhe ka dhe edema, përveç shifrave të larta tensionit, prezencës albuminës në urinë, ka dhe edema. Dikur edema merre ndër po themi vlerësuesit për preeklampsin, por tani na mjaftojnë këto dy faktor që ne të themi që gruaja ka preeklampsi. Preeklampsia është shumë e rrezikshme, këtu do ndalem pak më gjatë, sepse preeklampsia është e rrezikshme për nënën dhe për bebin. Bebin është, si të thua, është ajo më rreziku më i lartë, të themi, në këtë grup. Është shumë e rrezikshme, po them për bebin, sepse zakonisht nënat kur ngelen shtatzanë vrasin mendjen vetëm për fëmijën. Është e rrezikshëm sepse rrezikon për të bërë vonesë të rritjes fetale. Pra thuhet që gati 1/4
grave të cilat vuajnë me preeklampsi, mund të kenë një beb jo të zhvilluar mirë, i cili ka pasojat e veta mbasi lind nëna. Mund të kenë vdekje të bebit në palindur akoma, që i quajmë neve, po, që i quajmë neve vdekjet in utero, e cila kap gati 4% shtatzanave, dhe mund të kenë lindjet parakohshme, gati 27% e këtyre grave preeklamptike mund të lindin para kohës që ne presim që të lindi një grua normale, jashtë javës 39. Që kanë shumë po, por nuk mbarojnë rreziqet vetëm me bebin, rreziqet më të mëdha janë për nënën. Nëna të cilat janë preeklamptike ka rrezikun e madh të shkëlitjes së placentës. Nëna të cilat janë preeklamptike kanë rrezik për sëmundje multiorganore, për prekje të veshkave, të heparit, për kid, janë një sër sëmundje që unë dhe po t'i them emrat, shumica e publikut, sepse kjo është jo, në fundit. Jo, nuk se nuk në përtojnë, do, po që reziku shme madhe nuk mbetet më vetëm aty, po me një sërtet të nëra organe. Dhe nëse do të ndaja, do të thoshja që ka disa arsye, deri tani në fakt, etiologia e preeklampsisë nuk është 100% e sqaruar. Por ka një grup shtazanash të cilat rrezikojnë më shumë. Janë gra të cilat kanë hipertensione kronik të më përparshëm. Janë gra të cilat vuajnë nga të dyja llojet e diabetit, qoftë tipi parë, qoftë dytë. Në fakt kjo do ishte një nga pyetjet mia sepse kemi bërë gjithmonë diabetin në shtazani dhe gjithmonë janë gra të cilat janë të riskuara për të bërë preeklampsi, gra të cilat vuajnë nga diabeti. Janë gra të cilat vuajnë nga sëmundje autoimuna. Dhe këto janë një grup pacientësh për shembull nga sëmundjet autoimune, sindromi antifosfolipidik apo lupus eritematos, të cilat riskojnë për të bërë preeklampsi. Janë gra të cilat kanë pasur probleme të mëpërparshme renale. Problemet mund të jenë shumë të ndryshme, qoftë një guri më përparshëm në veshka, infeksione të përsëritura, glomerulonefrit i kaluar, të cilat riskojnë për të bërë preeklampsi. Dhe përveç këtyre, janë gra të cilat nisin shtazani në moshën e madhe, mbi 40 vjeç, pra ndër koka dhe mosha. Dhe në ditët e sotme është rritur shumë numri nënave të cilat nisin shtazani në moshë të madhe. Janë gra të cilat nisin shtazani në moshë të vogël, jo vetëm në moshë të madhe, po 18 vjeç. Pra të dy ekstremet, riskojnë. Janë gra të cilat bëjnë shtazani me diferencë më shumë se 10 vjet, nga njëra shtatzanit e tjetra, janë gra të cilat përsëri riskojnë që të bëjnë preeklampsi. Pra, janë një sër faktorësh ose gra të cilat kanë shumë shtatzani, njëra pas tjetrës dhe e fundit e jo më pak e rëndësishme, janë gra të cilat kanë pasur hipertension të shtatzanis ose preeklampsi në shtatzanit e më përparshme, e kanë më të madh rrezikun të që në një shtatzanit e ardhshme të kenë preeklampsi. Dhe përveç grupit të grave të preeklampsisë, u thash hipertensionet para ekzistues ose anteriore njohin një pjesë madje dhe ginekologëve që merren me shtatzanit. Po patjetër sepse që ka një problematikë shumë e gjerë. Përveç hipertensionit të shtatzanisë preeklampsisë, është edhe grupi i grave të cilat ne klasifikojmë. Hipertensionet të shtatzani, hipertensione para ekzistuese në të cilat bivendoset hipertensioni shtatzanisë, dhe është një grup tjetër i grave të cilat kanë ato hipertensionet kalimtare, ti diagnostikon një shifër tensioni diku para javës së 20, pastaj vetë pacienti harrohet dhe ky hipertension mund të shfaqet në periudhon postpartum ose më tutje. Siç e thatë edhe ju ose po, në një periudhë tjetër të jetës. Po, është një grup i pacientesh dhe më e keqja, përveç zhdomeve që shkakton gjatë shtatzanisë dhe post shtatzanisë dhe problemeve që mund shkaktoj ke bebi, ky lë pasoja për shumë vite. Është parë nga shumë studime që gra të cilat kanë pasur preeklampsi në shtatzani, edhe 40 vjet më pas, mbasi mund të jenë bërgjyshe mbas 40 vjetësh, janë më shumë të rrezikuara se sa gratë e tjera për të bërë sëmundje kardiovaskulare, për të bërë hipertension në moshën pra, e. Pra këtu që ka dhe një faktor risku dhe për sigurisht më vonë, sëmundje kardiovaskulare në moshat e mesme. Në fakt kjo fillon që në moshën 45, 50, 55 kur vetë faktorët e riskut të rriten për shkak të llojes hormonale dhe shumë faktorëve të tjerë, ndryshimit të stilit jetesës, është shumë faktor. Dhe përsëri në këtë grup pacientësh do përmendja që gratë të cilat janë obeze në periudhën rreth shtatzanisë, janë akoma të rrezikuara jo vetëm për hipertensionin shtatzanisë, por dhe për në jetën e mëvonshme. Prandaj, këtyre grave, në qëse grave normale shtatzana, është normale që një grua të shtoj rreth 12 kg, gratë të cilat janë obeze, pra ka një indeks të masës trupore mbi 35 për metër katror, këtyre grave u rekomandohet të mos shtojnë më shumë se 6.8 kg gjatë shtatzanisë, që nuk është shumë e lehtë për një grua. Jo, absolutisht, duke qenë se nga gjithë ato në dy bie gati gjysma e asaj normale që lejohet. Po, kjo do ishte ideale, këshilla që ne u japim pacientëve. Do
thoni ju e zbatojnë pacientet. Nga sa kam parë në gjithë këto vite punë, shumica e pacienteve shqiptare jo, nuk e zbatojnë. Neglizhojnë. Mund të jenë norme otensive, por nuk ose bajnë këtë peshën ideale. Megjithse është shritur në një farë mënyrë ajo kujdesi. Ju përmendët shumë një kontingjent, unë nuk e mendoja që mund të ishte një kontingjent kaq i madh grash që mund të jenë të rrezikuara. Po për trajtimin, okay, e kuptoj, diagnoza vendoset me ardhjën te kardiologu, me ekzaminimet që tashmë njihen dhe janë bërë. Jo vetëm te kardiologu. Atëre, hipertensioni apo punoni në grup me gjithë ginekologun. Hipertensioni i shtazanis është një sëmundje në cilën përfshihen disa specialitete. Janë ginekologët ata obstetër, ginekologët të cilët ndeshen me hipertensionin e shtatzanis të gratë, sepse përplasja e parë me ata është në fundit, apo me mjekën e familjes. Jemi ne kardiologët dhe unë përveç specifikën e punës jam një pjesë të mirë të kohës në maternitet, ndeshem shpesher me këtë grupë pacientësh, por janë edhe mjekët nefrologë, pavarësisht se hipertensioni renal prek vetëm 2% të këtyre shtatzanave. Pra në çështë flasim për hipertensionin kronik, është 98% hipertension esencial, që i quajmë ne vetë 2% i përket tensionit renal. Si bëhet që të trajtohet sa më mirë, që mos t'i kemi të gjitha këto që ju thatë që në një moshë? E para, si bëhet që të trajtohet sa më mirë? E para, pacientët duhet jenë shumë kujdesshëm për shtimin e peshë, për matjet e tensionit, për të bërë vizitat e rregullta periodike tek mjeku i vet obstetër ginekolog, i cili kur e shef të arsyeshme konsulton me mjekun kardiolog apo nefrolog. Bëj një sër ekzaminimesh laboratorike, të cilat mund na japin të dhënat e mjaftueshme për të vlerësuar nëse jemi para riskut për të shfaqur problemi. Ku përfshihet që nga një analizë e thjeshtë gjaku, ku ti do shofësh sasinë e trombociteve, rritja e acidit urik është një problem i cili mund na tregojë shikose mund të shfaqet për eklamsia, janë testet renale, testet hepatike, pra kemi një sër ekzaminimesh laboratorike. Përveç këtyre, që ne kemi vlerësimin, ajo çfarë doja të ndalesh atjetër është matja e tensionit. Të gjithë mendojnë se din ta masin tensionin. Dhe në rutinën e përditshme ne kemi plot historira të llojit që pacientja vjen alarmuar dhe thotë, "Shikoj, unë kam matur tensionin dhe kisha një tension të lartë dhe të duhet ta ekzaminosh dhe ta gjykosh, që shikoj, nuk flasim për një tension të lartë." Ideal do ishte që tensioni kur e masin të zbatohin disa rregulla. E para, kur ma tensionin një grua shtatzar, nuk është njësoj si kur e masin tensionin njërzit normal. A i toni që ne masim atë që e njofin njërzit tensionin e zemrës, a tensionin diastolik, ndryshon pak nga njërzit normal. Në këtë rast i ma tonin e pest. Nuk e kuptova këtë, pra, si duhet amasin një grua shtatzan? Atëre, duhet amasin, po është pak me ndryshëm dëgjimi i tonit të një grua shtatzan me një... Po tani në përgjithsi përdoren dhe këto aparatet elektronik? Jo, aparati gold standard për matjen e tensionit të një grua shtatzan, aparati me zhivë. Mënyra e matjes është shumë e rëndësishme. Kjo nuk është vetëm për shtatzanat, kjo është dhe për njerëzit normal. Në që se masim tensionin e një grua shtatzan, e para pacientja duhet jetë e ullur, nëse ka mundësi të riullur, dhe nëse pacientja nuk është mirë, sigurisht që duhet jetë e këthyër anash, në pozicion anash, por majtas. Kur masim tensionin, në realisht i duhet a matë është fillimisht në dyja krahët. Në të dyja, në? Njërzit mendojnë se matë tensionin gjithmonë anën e majtë. Kjo është mit, nuk është e vërtet. Tensionin matët në dyja krahët. Në të dyja anë. Dhe ne marim në konsiderat krahun me tension më të lartë. Dhe matjet vazhdojnë të bëhen atë krahë. Kur masim tensionin, duhet bërë dy matje. Një në mëngjes, një në darkë. Dhe matjet e mëngjesit të darkës e cilat bëhet dyherë, pra ti e matë njërë në mëngjes, rri pak, një 5 minutës, dhe matë tjetërën, dhe ti mesatarizon tensionin që ke matur në matjen e parë dhe tensionin e darkës. Kjo është për njërzit në përgjithsi. Kurse kur flasim për një shtatzan, ky interval edhe mund të rritet në mëngjes edhe në darkë. Sot, një mënyrë e mirë për matjen e tensionit, është matja ambulatore e tensionit, ose holteri tensionit që ne e quajmë. Se shpesher njërzit kanë atë emocionin kur matet nga bluza e bardhë, infermierja, mjeku, dhe kanë atë mobilitetin. Pra duhet bënë holteri që mbahet 24 orë? Holteri mund mbahet 24, 28, 72 orë. Por në pamunësi që pacienti ta bëj gjithmonë matjen e tensionit me holter, atëre të paktën të respektohen kushtet kur matet tensioni. Dhe në që se flasin për shtatzanat, çdo tension që është 130 me 80 mm shtyrë zhive, shërben si ajo, shiko, se këtu ka
ka një rrezik. Duhet të kujdesemi. Dhe i matur mirë, se tani mbetet që ta shtojmë edhe këtë. Po, shumë e rëndësishme, sepse kemi gjithmonë këtë lloj problemi. Pjesa tjetër për sa i përket mjekimit, nuk ose ke shumë alternativa mjekimi gjatë shtatzanisë, sepse në përgjithësi çfarë pinona kalojnë barierat placentare. E para ndërmasat parandaluse, kur ne dim kur kemi hipertensione kronik ose kemi pasur hipertension në shtatzanitë më parëshme, rekomandohet shtimi aspirinës 100 deri 150 mg, e cila fillon nga java e 12 deri në javën e 36. Pavarësisht se pacientja në shtatzanin aktuale mund mos ketë shifra të larta tensioni. E kuptova. Sepse ajo që unë nuk e thash ndoshta në fillim ishte që ose e prega pak, vetë shtatzania nganjëherë bën efektin e mirë, sidomos për hipertensionet kronik. U thash, i bën rezistencat periferike, rritet rafjat e zemrës, por enët e gjakut, po themi enët periferike hapen. Kjo është një lajm i mirë për gratë të cilat marrin vuajnë nga tensionet kronike, sepse mund të ndodhë që deri në tremujorin e dytë, në fund tremujorit të dytë, mbas edhe fillimit tremujorit të tretë, gratë nuk marrin medikamente, por kjo nuk nënkupton që duhet ulin kujdesin ndaj vetes, nuk nënkupton që nuk duhet të kontrollohen. Një hipertonik është shumë e rizikuar se sa një grua tjetër për hipertensionin gjatë shtatzanisë. Po, këtë tham, në fakt, pra, që ajo e nis me dienin e një patologjie. Nga një herë dhe nuk e din, ose nuk pranojnë që e kanë hipertensionin. Pra, përdorimi i aspirinës rekomandohet fort, si një mas parandaluse për mos të mbi vendosur për eklampsia, ajo që kemi më frikë për nënën dhe për bebin. Dhe ishte më rrezikshme? Po, dhe shtesat në kalcium nga 1.5 deri në 2 gram rekomandohet, sidomos të gratë të cilat kanë marrin ditore të kalciumit të ulur në 600 mg në ditë. Ndërko shumë mjek e ndesot vazhdojnë të përdorin vitaminën C dhe vitaminën E me shumic, por kjo nuk asë një ndikim në tensionit, në absolutisht përveç se mund shkaktoj problemet e bebi. Pra në qoftë se shpresojmë që të kemi një ndikim në parandalimin e tensionit të shtimi aspirinës dhe shtimi i kalciumit. Në momentin që mbivendohet tensioni, në qoftë se flasim për një hipertension kronik, pavarësisht se shifrat mund të jenë mbi 140 me mbi 90, në qoftë se jemi në këto shifra, deri në 159 me 100, po e themë shkurt, deri në 160, me 110, ne i quajmë tension të moderuar. Dhe kjo varet nga pacientja. Nëse flasim për një hipertension, një pacientje me hipertension kronik, e cila nuk ka, sepse tensioni nuk është thjesht matje dhe shifër. Tensioni prek të gjitha organet, zemrën dhe shkëndrurin. Dhe nuk janë thjesht shifra, duhet parë në tërësi. Pra, nëse pacientja nuk ka prekje multiorganore, ne nuk fillojmë mjekim dhe presim nëse ngelim në stadin fillestar të tensionit. Nëse flasim për shifrat nga 140 me 90, dhe deri në 160 me 11, përsërisht ajo stadi i hipertensionit të lehtë të moderuar, siç e quajnë njerëzit. Nëse flasim mbi 160 me 110, në këtë rast flasim për tension sever të rëndësishëm. Dhe nëse flasim për 170 me 110, sigurisht që pacienti drejtohet spitalit. A dhe ky është një rast që kërkon edhe trajtim? Pastaj ky është një trajtim që i përket spitalit, nuk i përket më pacientës për ta diskutuar. Në kushtet ambulatore, zgjedhja parë ose first choice, neve na ngel përdorimi aldometit ose i metildopës. Mund të përdoren beta blokusit, kalci blokusit, kjo zgjidhet rast për rast. Nëse pastaj kjo kalon edhe bëhet më personale. Në fakt doja ta ndanim dhe atë mesazhin përpara, doktorisha, ne kishim menduar të trajtonim edhe një çështje tjetër, por do ta lëm për një herë tjetër sepse minutat kanë kaluar dhe në fakt bëm shumë mirë që dam këtë informacion për sa i përket këtij kontingjenti të grave. E ndajmë dhe këtë mesazhin bash për ta mbyllur. 34 vjeç, java 16 shtatzanis. Kohë dhe fundin tjetër aura të shpeshta të zemrës, ajo ankesa që thatë ju që vinë më së shumë të gratë, a mund të shkaktoj kjo problemet e bebi dhe të kun? Ju i përmëndë të gjitha ato problemet që mund të shkaktojnë, por le t'i themi konkretisht. Në rastin konkret, nëse flasim për çdo shtatzane cila ankohet, duhet jemi të sigurt nëse ajo është një subjekt normal apo jo. Sepse pacientja mund të ketë brënda subjektivitetin e vetë, pra ankesa mund të thjesht një ankesë subjektive, por çdo pacienti që ankon duhet ekzaminuar. Le të dalin nga dhoma e mjekut me lajmin e mirë që është normale. Si që themin e më mirë një alarm fals? Një alarm fals i cili përmbyllet me ato që je normale, do ishte shumë mirë se sa mbrapa ankesës së një shtatzane të jetë një patologjie caktuar.
Kur thot kam rafje të shpejta të zemrës, mund të jenë disa arsye, u thash, mund të jetë rritja fiziologjike e rafjeve të zemrës, mund të jetë prezenca anemis, por mund të jetë tiroidia e cila shpesh harxhon rezervat e veta në shtatzani. Dhe ashtu sikurse të çekohet sistemi kardiovaskular, mirë do ishte çekohet edhe tiroidia, por mund të jenë edhe probleme të tjera, kështu që me pak fjalë, çdo pacient që ankon duhet të vlerësohet. Nëse ndikon te bebi, dhe kjo vlen për të diskutuar, sepse nëse flasim për një situatë normale, nuk ka çfarë të ndikojë te bebi. Por frekuencë, çdo gjë që përjeton nëna, a priori e përjeton edhe bebi. Të falenderoj shumë që ishe këtu, me këto informacione të detajuara, të paktën për të ngritur këmbanën e alarmit që hipertensioni në shtatzani shkaktoka rreziqe të mëdha dhe sa më shpejt të trajtohet, aq më mirë është dhe për bebin dhe për nënën. Falenderoj, doktoresha. Ishte kënaqësi. Publicitet, ne shihemi në pjesën e dytë.